Finalmente toca a Triteroi. Ndërtesat me vjetra i rënoi, e dyzina njerëzit i ngujoi. Ushtima shtrigani na shurdoi, në sekonda tragjedia vendin e mbuloi. Kombi papritmas mjerimin përjetoi, klithmat e vdekjes gjmuan. Thirrjet për ndihmë u dëgjuan. Dëshpërimi dhe dhimbja na pushtuan. Sa sy prindrish e nënash u verbuan. Sa njerëz në tokë u vënë kurth. Sa zemrat të kombit tim u lënduan. Sa jetë në gjumë të thellë vallu vund. E sa foshnja u gjumtuan. Dhe sa të tjerë, o Zot, u shpëtuan. Atje poshtë, atë errësirë, zërat dëgjohen si në mungëtirë. Një klithje jetë e vënë në rrezik, nga njerëz rreth e rreth të vënë në panik. Kjo mandat që kombin ka plakosur, natyra me forcën e saj, fatin e shumë kujtë, ka vullosur. Por mbi tërmetin që vendin me dhimbje mbuloi, shpirti shqiptarit, vazërisht,